Nuk flasim vetëm për atë, flasim dhe për rrezikun që vjen nga muzha e dinat. Rrezikun e Edin dua të pyes. Rrezikun e ke ditur që ku e ke pranuar? Mirë, për te asaj, për atë që flasim sot, Edin mund të ketë informacion se çfarë dyshon dhe prokurat paktën, mbi rrezikun që paraqesin ata. Sigurisht, gjatë gjithë ditës jemi të përpjekur të mësojmë realisht se në bazë të dyshimeve është rrezikuar. E ka marrë vendim. Okej. Tani un kam arritur të konfirmoj vetëm faktin që ky aksion, po themi, vjen kuadrit të procedimit numër 130 vitit 2023, të regjistruar në prokurinë posaçme, që është regjistruar për 4 vepra penale, dy nga të cilat janë ato të parashikuara në nenin 293, faks B dhe C, ndërhyrja në dhënat kompjuterike dhe ndërhyrje në sistemet kompjuterike që kanë të bëjnë me krimet kibernetike. Pra, dyshohet që në kampin Asharaf 3, në Manës, madje si pas për të njëtë burime është regjistruar vepra penale dhe në kuadrë të organizatës kriminale, pra plëcojnë kushtet që më shumë se 3 persona me role ndryshme, në kuadrë të kësaj organizatës kriminale, kanë kryer pikërisht këto vepra penale. Tashi dyshimet që në fillim kanë qenë edhe për mënyrën se si mujahedinët e ushtrojnë, po themi, jetën e tyre në këtë kamp, pra janë një kamp të izoluar nga pjesa tjetër e popullatës, me disa nivele sigurie për shkuar deri në brendësitë kampit, ruajnë nga një polici private, nga një kompanie ruajtjes fizike, bëjnë një jetë shumë të kufizuar, shumë të rregullt, u fol pak në këtë panel për mënyrën ushtarake, një disiplinë theksuar që ata kanë edhe në raport me martesat e tjerë me radhë. Unë, në fakt, në vitin 2016 i kam vizituar fillimisht kur u pritën në kampin e pritjes azilkërkuesve në Babru, ku ishin vetëm një pjesë relativisht e të parëve që ishin bërritur, ku i kam takuar nga afër, sepse ata funksionojnë edhe si një, do të thoja, një qeverim vete, pra kanë brenda strukturës së tyre, kanë një zëdhënës për shtyp, kanë funksionet të tjera, pra zëdhënësi me cilin ne kemi kontaktuar, dhe kjo është pjesa penale për cilin po hetohet prokuroria posaçme. Tani, për të shkuar logikës, unë nuk jam ekspert i politikës ndërkombëtare, por me sa po kuptoj edhe SPAK-u, i cili është një institucion ligjbatues indikuar në kuptimin pozitivisht fjalës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta jemi në kushtet ku edhe në këtë politikë ndërkombëtare dhe SPAK-u është bërë aktor apo pjesë e kësaj loje të madhe për të regjistruar një procedim penal dhe për të legjitimuar ato pamje që ne pam ditën e sotme ku me forca speciale, forcat elit, RENEA, që janë reparti eliminimit dhe neutralizimit të elementeve të armatosur. Pastaj, nëse do të flasim për të... Pra ka qënë dhe RENEA sot atje në atakë? RENEA ka ka buheqër operacionit. Nëse do të flasim pastaj për evidencat dhe kontekstin e rezikshmërisë së tyre individve, pa tjetë shumë të flasim. Kemi të dënuar një ishantar të kampit të mujahedinve, Bian Polandrak, me 15 vite burg nga gjykata e posaçme, i cili kishte qenë pjestari i kampit, por në të vërtetë ishte zbuluar nga vetë kampi që ishte një ushtar i gardës revolucionare të Iranit, dhe ishte rekrutuar në kamp dhe punonte pikërisht për shërbimin inteligjent të Raisit, dhe është dënuar. E vendosur prapë në një kontekst, vitin e kaluar në Korrik u bastisën 10 zyra, u bastisë zyra e një shoqate asila në Mosgaboj, të cilët gjithashtu dyshohen për aktivitet spionazhi për llogaritë të shërbimit inteligjent të Iranit. Pra, vendosur në këtë kontekst, patjetër që përbën një rrezik, do të thoja, për rendin e sigurisë publike, por gjithmonë kanë qenë të monitoruar nga drejtoria e terrorit, qoftë kur kanë qenë fillimisht të strehuar në zonën e Astirit. Në Astir ku u mor një kompleks pallatash, mbuluan dritaret me gazeta perde, sepse kjo është fundja e mënyra e jetesës së tyre. Bënin vrap në rrugën dytësore nacionale Tiranë Durrës, një servitje burra gra, kjo është jeta e tyre. Patjetër që kanë përbërë rrezik, shërbimi informativ ka përshtypjen që ka çuar raporte periodike lidhur me aktivitetin e tyre, me rrezikshmërinë, po themi në teori, që mund të sjellë Shqipërisë. Kjo është marrë ky risk përsipër. Që kur u morën këtu. Unë fakti nuk doja të zgjatem më shumë, i kam kaluar dhe një material regjis, po të fjalë për një dokument, sepse çfarë ndodh? Ka patur një luftë. Ka patur një luftë, domethënë, ja gjithë kësaj periudhe 10 vjeçare që me vëritjen e grupit parë të mujahedinëve, ka patur dhe një luftë të ftohtë, do të thoja, mes mujahedinëve këtu dhe kundërshtarëve të tyre në ky është një dokument i cili po na është serviru. Na ndihmoi ta nxjerrë. Na është serviru para 2 vitesh dhe bëhet fjalë për një dokument
në pamjet të parë me sa shofi drejtohet të hartuar me një kohë konkrete të drejtorisë përgjithshme, tonin vota në atë kohë mbante detyrën e drejtorit policisë kriminale apo krimit organizuar. Dhe i drejtoi me një shkresë ambasadores Yuri Kim 14 nëntor 2021 ku flitej për vrimtari kriminale të antarëve të Mekut në Shqipëri duke nisur me rrjetin e klandestinëve palishëm ku eksponentë të Mekut ishin të përfshirë me trafik heroine dhe njësër veprash të rënda penale. Në atë kohë, në fakt, unë jam interesuar shumë për ta, sepse që nga mënyra dhe forma se si na u servirë kjo shkresë, më bëri realisht të dyshoj. Sepse mënyra dhe forma se si më servirë, po them, unë jam interesuar dhe çfarë më rezultoi. Më rezultoi që kjo shkresë në pamjet parë, pra me një numër protokolli, e cikluar si ç'duhet, me një vul identike, me një firm identike të drejtorit. Nuk ka shkresë të shqiptarë në anglisht. Por i drejtoi ambasadës amerikane, nuk e thisht ambasadën. Dakord. Okay. Dhe më rezultoi që ishte një shkresë fabrikuar pikërisht nga garda revolucionare e Iranit për të krijuar situata dhe për pra, të vendosur. Fikra, nuk është shkresë. Po jo, po duket nga logjika e protokollit, data një extension për të vendosur me numrin e shkresës e por nuk ekziston. Pra, kjo ka qenë shkresa duhet të jetë. Kjo ka qenë një tentativë për të vendosur në këtë situatë ku jemi sot. Shtetin shqiptar me antarët e komunitetit të Mekë që strehohen në Shqipëri. Ai kuptoj.